Dy njerëz janë ringjallur, unë dhe Krishti, kështu që hajde kalojmë ditëlindjen e dytë bashk. Kam vendosur që të bëjmë një healthy girl, duke qenë se kam filluar dhe boksin dhe duhet të ushqehem mirë. Shikoni pra se si coachi prish dietën me çokollata. Unë e kam pasur qef boksin që e vogël, po më në fund vendosa që ta filloj se rrifemi që rrifemi, të rrifemi profesionalisht, se bëj shaka. Filloj me litarin, që unë dua shumë punë që ta mësoj, se hidhem si elefant, siç mund ta shikoni edhe tek videoja, por me praktik do mësohet çdo gjë. Më fal pak, keni pa njëri që shkojnë më shumë dorëza të boksit se sa mua? Profesori është shumë i zënë. Që të bëjmë, thë? Jo, fiks. Më poshtë, më poshtë, ja. Të, nga poshtë. 5, 1, 2. Shmangu është të gjatë të tapje, të dëgjuar. Sa që më bëri, më bravo. Kaq për sot. Të imagjino që duhet të bëjmë gati për të ditëlindja e gjyshit, kështu që see you in part 2. Bye!